Taekwondo është një nga ato sportet jo shumë të njohura në vendin ton, por që kohët e fundit po zhvillohet me hapa gjigant. Sot që flasim ka qindra fëmijë të apasionuar pasti dhe që ndërojnë një ditë të përfaqësojnë ngjyrat kuqezi në arenën europiane dhe më gjërë. Për herë të parë në vendin ton u zhvillua kampi Taekwondos, që bëri bashkë sportist nga 4 vende të ndryshme të rajonit. Greqia, Maqedonia, Malizi dhe Shqipëria u bën bashkë në ato që quhej Tirana Challenge, një event që kishte për qëllim masivizimin e Taekwondos. Në një nga palestrat në kryeqytet, 130 të rinjë të reja u stërviten nga mjeshtrat e Taekwondos, si dhe shkëmbyen eksperiencat nga vendet e tyre. Kom filluar si të sot ushtroj diçka, sot bëj diçka që mos t'jem në shtëpi vetëm të rri, kurse ashtu vit mbas viti, si që shikoshëm shok të mi, ka bësh një rezultat, si që vishim në këto kampe, si që është kjo kamp këtu, njoftoshim sportista 3, sportiste 3, misia e cila në lidhë dhe gjithka dhe ajo gjem ka pruderi të ka jo që dhe unë vazhdoj dhe të mërëm me këtë sport. Këto kampe janë vetëm për arsye që të përfitosh për voj, për arsye se bën me shumë luftar nga shumë vase tjera dhe gjithë kushe ka stilin e vetë, stilin e ndryshem, ajo gjerë që i mengon dikujna në një vend të vogël. Merëm ta 7 vjetë, 8, rreth një aty. Unë kam zgjedhur këtë sport sepse në përgjithësi më pëlqejnë sportet që kanë të bëjnë me luftra dhe edhe kam dëgjuar edhe nga shokët dhe shoqjet e mi që ky është një sport shumë i bukur dhe më vjen shumë mirë që tani merrem me këtë sport se më ndryshoi jetën fare. Kam 8 vite që merrem me këtë sport. Pasi kur fut vllai mua më ka pas pëlqyer shumë edhe mendova se do të shalloj. Ka pasur momente vështirësie në për kampionatën, por kështu për që se besoj se do ta loj. Organizatori i këtij aktiviteti, Julian Caca, tregoi se ky event është vetëm fillimi i një pune të gjatë. Sipas tij, fëmijët kanë cilësi dhe premtojnë për të ardhmen. Kjo është një nisme fushme, një përpjekje vjeçare, domethënë, që kemi arritur të arrijmë deri në këtë fazë, është një aktivitet që do vazhdoi të organizohet edhe viteve në vazhdim, ku kemi premisa se do të zhvillohet dhe do kemi pjesëmarrje jo vetëm masivitet në tepër akoma, por do kemi edhe nivele akoma më të larta me rajonet përreth evropiane. Neve aktualisht kemi me 10 medalje të arta në kampionatin ballkanik, si dhe disa medalje të arta në kampionatin evropian. Premisat janë goxhat më dhaja dhe shpresojmë që vitet në vazhdime pa tjetër që do pretendojmë për të marrë medalje botërore. Të shumë të ishin dhe fëmijët nga Greqia, të cilët për mikrofonin e A2CNN u shprehën se i pëlqen Shqipëria dhe dëshirojnë që aktivitetet të tilla të jenë edhe më të shpeshta. Yeah, it's my first time. Po, është hera parë që ne vizitojmë Tiranën. Është një vend i mrekullueshëm. Kemi bërë shumë shok të rinj. Kemi disa vite që merremi me taekwondo dhe nuk mendojmë të heqim dorë për asnjë arsye. I like taekwondo. Më pëlqen shumë taekwondo. Kur isha më e vogël, shihja shumë fëmijë që e ushtronin dhe mendova pse jo, mund ta filloj edhe unë. E bisedova me prindrit dhe sot jam këtu. Yes, we are friends. Jemi miq me trajnerët shqiptar. Qëllimi ynë është i njëjtë, të rrisim cilësinë e taekwondos në vendet tona, si dhe të mirëpresim pjesëtarët të rinj. Taekwondo është një sport i bukur dhe këto aktivitete ndihmojnë shumë, jo vetëm për të mësuar, por pse jo, për të shkëmbyer dhe eksperiencat me njëri tjetrin. Shpresoj të vazhdojmë. Edhe trajneri nga Malizi, Fikret Dushku, u shpreh se taekwondo sjell shumë përfitime tek fëmijët, ndërsa theksoi se niveli dhe cilësia e këtij sporti po rritet çdo ditë.
Ajo që ka ishë marë nësishme për sportistët ishë shkëmbimi i eksperiencëve, pasi gjdo shtetë me vjemi që këtu ka dhe nga Greqia, nga Malizi, dhe nuk e dita shpër ndë një shtetë tjetër, dhe se cili do tot ka ata përvojët e veta, dhe gjdo garus do tot kuri shpallos ato përvojët e veta, shëf se ka dhe diçka dhe për teja saj se qka arrihet për shemu tek niveli jonë, konkretisht në Shqipëri, në Malzi, është më rallë. Dëshira për qënë gjithmonë fitues vëret tek çdo lëvizje që ata bëjnë. Të palodhur, serioz dhe luftarak, ata njëzërisht pranë se kur nuk do të dorëzohen, por të arritur ëndrrën e tyre.